Nderuar drejtuese seancës, të nderuar deputet të vendit më të lumtur në botë, të vendit më të pasur në botë, të vendit që ka taksat më të ulta në botë, të vendit që ka pagat më të larta në botë, të vendit që ka shëndetësin falas i vetmi, që shërbehet në maksimumin e shërbimit, vendit që ka ekonomin më të zhvilluar në botë, vëndi që ka demokracin më të madhe në bot, vëndi që ka çdo gjë më mirë se kushdo tjetër në bot, dhe sigurisht të gjitha këto ne duhet t'ja dim përnder, lartë madhënjesti, Zeusit, i cili në shenj protestet jam e bindur që do të aqonte në gjykat për fyrje, këdo që ka krahasuar lartë madhënin ton me ton. Në fakt, është shumë korrekte kur ne lemë një kohë të limituar për të folur për paketën e furnellës rezistencës, që gjithë shqiptarët e moshës time e kujtojnë se ç'ishte ajo dhe se sa e domosdoshme ishte, por një furnellë e tillë, siç ka dhe emrin, nuk mund zgjidhi dot hallet e shqiptarëve. Sot, produktet e shportës janë në rritur me 30%. Çmimi i bukës me 20 lekë, por jo vetëm në çmim, është ulur dhe në pesh. Nafta 236 lek, kemi krijuar një bord, e qanë latë madhënia historinë e bordeve dhe të struktur mbi struktur, sepse normal të gjithë e dim një kryeministri që godin me 135 punonjës, ka vajtur me 1000 e ca punonjës. Ju e dini shumë mirë në pagat e famshme të deklaruara dhe të nxjera publike për qytetarët, vetëm në bashkinë e Tiranës kemi 100 e ca këshilltarë që paguen thjesht për të bërë eskortën e kryetarit bashkisë. Për të mos vazhduar më pastaj dhe për të thënë që realisht mbi 40% të popullsisë shqiptare jeton nën minimumin jetik. Për të mos vazhduar më pastaj me situatën që në 24 shkurt, po në këtë foltore, kam kërkuar dhe kam thënë lërini këto deklaratat për krasë, se me thënë drejton deklaratat e parlamentit ton ishin më të forta se të presidentit Amerikan Biden apo dhe të NATO-s, që dënonin sulmin në Ukrainë, por kam kërkuar që të mblidhet këshilli i emergjencës në mënyrë të tillë, sepse do të ishin pasojat më të mëdha që do të ndjenim në ekonomin, në bukën e përditshme, sepse 90% e importeve shqiptare vinin nga Serbia. Dhe duke pas parasysh që Serbia ishte një nga vendet që nuk do ta dënonte dhe nuk do të vendos asnjë lloj sanksioni në marrëdhënie me Rusinë. Për të mos vazhduar më pastaj me çmimin e naftës, apo për të mos vazhduar më pastaj me ngritjen e çmimeve që janë të lidhura drejt për zëreti me ndërtimin dhe që kanë impakt të menjëhershëm tek qytetarët. Në fakt, një nga kolegët pak më përpara përmendi çështjen e pandemisë, çështjen e tërmetit të gjitha. Por nga ajo çfarë po kuptojmë sot, qoftë tërmeti i 26 nëndorit, qoftë edhe pandemia, jo vetëm që nuk kanë pasur asnjë lloj efekti tek qytetarët, përkundrazi, i kanë kthyer ata në sklever të lëmoshës që mund hidhet her pasere, por janë kthyer në një pastrim parash të jashtëzakonshëm, sidomos në pjesën e ndërtimit, çështja e ndërtimit, për sa i përket parave të grupeve kriminale. Mjafton të shikosh kontraktorët dhe nënkontraktorët e rindërtimit, do të kuptosh se çfarë është paketa e rezistencës. Mjafton të shikosh importuesit kryesor të ilaçeve të pandemisë dhe do të shikosh se çfarë është paketa e rezistencës. Mjafton të shikosh çmimet e naftës dhe çmimet me të cilat punohet, do të kuptosh se çfarë është paketa e rezistencës. Mjafton të shikojmë ato çfarë shikojmë nëpër lajme, se kush janë partnerët strategjik për zhvillimin e turizmit dhe do të kuptojmë se kush është paketa rezistencës. Pra, edhe sot e kësaj dite që ne vazhdojmë dhe flasim për rezistencës e si mund t'ju japim njerëz sa do pak rezistencë trupore, mendore dhe shpirtërore, nuk është gjë tjetër veç se kapitullimi plot i tyre. Do dëshiroja që të flisnim pafundësisht, por faktikisht nuk na ngelet gjë tjetër, sepse jo më larg, po pak më përpara më erdhi një video nga Dubai për Expo 2020 në Dubai, që ishte vizita e qeverisë tonë të famshme me të gjithë kolegët tanë që janë deputet dhe ministra në Dubai, nuk shikoja ndonjë fytyrë që vuan të dhimbjen e luftës Ukrainës, apo edhe dhimbjen e çmimeve të naftës, apo edhe dhimbjen e situatës në cilën ne jemi. Po përkundrazi, shikoja një egzaltim të jashtëzakonshëm. Shumë mirë, se s'ka asnjë gjë të keqe, sepse
në fund fundit qenia njerëzore jemi, por ajo që është më e rëndësishme është të paktën, qoftë edhe për moral politik, por qoftë edhe për moralin e këtij parlamenti, mendoj që do të ishte shumë më e ndershme të mos tallemi me qytetarët, më mirë t'ju themi që nuk kemi mundësi t'ju ndihmojmë, sepse paratë tona kanë vajtur tek inceneratorët, paratë tona kanë vajtur ke koncesionet, paratë tona kanë bërë shitje energji elektrike një vit më parë, sepse do t'i bënim deret miqve tan apo do të bënim aferat të tjera e kështu me radhë. Nga një herë jam e bindur që qytetarët e kuptojnë shumë mirë kur ne u themi kemi bërë gabim dhe na falni, sesa kur kërkojmë t'i mashtrojmë dhe t'i gënjejmë. Kur gënjejmë për herë të parë, okay, dhe njerëzit e pranojnë, por kur pastaj gënjesh trakthehet në smundje, sigurisht që edhe shpagimi është shumë i madh. Faleminderit. Faleminderit zonja Kryemadhi.